A do kandidoj sërish për deputete, Rudina Ajdari zbulon planin e saj dhe flet për një kompromis të mundshme me Bashën. Deputetja Rudina Ajdari e pyetur nëse do të kandidoj sërish për deputete në zgjedhjet e përgjithshme të 2021-it, pranoj që do të kishte shumë të vështirë të fiton të e vetme. Ajdari nuk e fsheu ambicien për të sjellë një frym antikompromiste politike në Shqipëri, duke lënë të aludohet se ajo mund të kryoj një forcë të re politike. E kuptoni që është e vështirë të rifutem në politikë e të fitoj me këtë sistem zgjedhor. Vetëm po të bëja kompromis me Bashën që të futesha në listën e Partisë Demokratike. Unë në fakt mendoj që të fus një frym të re, që prihet nga parimet demokratike dhe shpresëdhënëse. Vërtet do të preferoja të humbja me integritet sesa të fitoja me kompromis, ka thënë Ajdari.